Energia elektrike është elbësore, e vështirë të imagjinojmë jetën pa të. Falësaj mund të kemi një ambient të ndriçuar, mund të vëmë në përdorim pajisjet elektroshtëpiake dhe ato elektronike, të cilat na kanë lehtësuar për ditëshmërinë tonë. Daj që të sigurojmi që sistemet elektrike të jenë të sigurta dhe funksionale, na duhet elektricisti. Sot do të takojmë njërin prej tyre. Gjimi për mua, po thuj se çdo ditë është ora 6. Kur nuk dal pa ngrënë mëngjesin. Mbas kësaj, një kafe po ashtu në shtëpi, në të shumtën e rasteve. Emrim quhet Dik Beshku. Në origjinë jam nga një fshat i Burrelit, por që gjithë pjesën e jetësime të punës dhe një pjesë të shkollës e kam në Tiranë. Unë punoj inxhinier elektrik, ja që të kuptohemi, inxhinier elektrik në një kompani ndërtimi, por duke qenë se mosha ka bërë veten dhe më kanë lehtësuar atë punë që baj atje, më kanë lënë hapësirë dhe unë punoj edhe punë të tjera ekstra, do të shtunave dielave, mbasurave të punës që punoj atje në kompani, e shfrytëzoj për të bërë punime elektrike të gjithë çfarë ndryshme. Dhe sot unë do t'ju shfaq, do t'ju tregoj ju disa nga ato procese që i kryjmë. Kam një bashkëshorte që kam Mimi Boza, është mësuese matematik-fizik të një shkolle ndërveçare këtu në Tiranë. Duke qenë se të dy kemi mbaruar për shkencat eksakte bashkëshorte, ajo matematik-fizik dhe unë fizik më shumë në elektrik, edhe si duket kemi përputhje shumë dhe kemi edhe fatin që të mirë kuptohemi dhe të bëjmë edhe pjesën e tjera që ka nevojë një shtëpi private. Unë kam edhe dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Vajza kam marrë studimet për administrim biznes, sot është në Amerikë, në punë e studime gjithashtu, por kjo nuk do të thotë se unë jam i lumtur që ajo është kaq larg meje. Më trishton fakti që vajza ime nuk e gjeti veten këtu në Shqipëri dhe u largu. Unë për të gjithë të rinj, moshës së saj, unë them që nuk do të largohen nga Shqipëria. Ky vend ka nevojë shumë për të rinj, ka nevojë shumë për punëtor, për specialista, për gjithë llojet e kategorive të punëve. Mos shohin sa lekë morin atje, po të shohin sa lekë ju ngelen në xhep. Mesazhi im për gjithë këta është që duhet i kthehen profesioneve dhe punës në Shqipëri. Kam edhe djalin që është në vit parë gjimnaz, është i angazhuar në basketbol. Mund ta them dhe ekipin që është Partizanin. Dhe gjithmonë pothuajse ndjek vet kudo që shkon. Në këtë lirë, kur djali edhe ai është jashtë orarit të mësimeve, domethënë ka kohën e lirë të vetën, edhe sidomos verës, mundohem që ti e afër të çonit, meqense ai stërvitet me këtë. Dhe mundohem që të bëj si konkurrentin e kuptohet se çfarë konkurrenti mund të jemi unë, po hajt më. Duke qenë se unë jetoj një shtëpi private, çfarë është rreth shtëpisime, po thuj se është dora ime. I bëj me shumë dëshirë, pak në mëngjes, pak kur të kem kohë mbas dite, por gjithkohon i përkushtohem, domthonë vetëm gjumi çfarë më bën mua që të jem i qetë, sa pjesa tjetër është vetëm aktivitet.